unë mendoj që është vetëm kjo, vetëm kalcifikimi, trashja e tyre. E mureve, po, të arterieve të zemrës. Po e njëjta gjë, është edhe kjo. Pra, flasim në rastin e parë, kur zemra shërben, si, funksion i saj është si një pompë. Po. Atëhere, po e njëjta gjë, është edhe valvula e aortës, e cila merë gjakun nga ventrikuli i majtë, gjakun e pastër, dhe e degëzon atë në pjesën e sipërme tek ekstremiteteve dhe tek gjymtyrët e poshtme. Pra, këto janë dy sëmundjet kryesore që kanë të bëjnë thjesht pra, vetëm nga trashja. Pra, stenoza dhe insuficienca kardiake, po, që vinë për shkak të trashjeve në arterjet kryesore, vetëm të trashjeve, mbushen këto, kalcifikohen dhe aty dashur pa dashur, njeri nuk e kupton që ajo zemra ka një çrregullim në tension, dhe nga njëherë... Pra na jep tensionin e lartë. Jep një tension të lartë, jep një këputje trupore, jep një pamjaftueshmëri, mund të ne hapi dhe një aritmi në zemër. Dhe pastaj aritmia në zemër ka lidhje pastaj edhe me harkun elektrik, që neve mund të shikojmë aty se si funksionon dhe si a jep kjo komandat zemrës, komandat për punë. Harku me përçimin. Doktor, të tjera simptoma, se ndoshta për të dhënë një gam të gjërë të simptoma që na çojnë direkt tek zemra, që mos i neglizhojmë dhe të arrim pastaj në fazat më të vështira dhe për t'i kapur dhe për të reaguar nga ana mjekësisë. Përveç se aritmis, tensionit të lartë, kolesterolit të lartë, cilat janë simptomat e tjera që në shfaqen? Këto shenja kapen nëse personi do të bëjë një ekzaminim mjekësor. Okay. Por neve të vemi tek ajo jeta e përditshme. Pikërisht, në jetën do të dyshoj, pra ku ky do bëhet, do merakoset, më çka kam unë që kam këto shenja. Pra, në qovë se kemi një luhatje të tensionit. Të lartë të ullët? Për shëmbull, mund të më qëndroj tendenca mbi nëse do të flasim në jetën e përditshme mbi 15-16, okay, ky duhet të merakoset pak. Dhe këtu në figurën e tashmë shikojmë çik sistemin përçues elektrik të zemrës. Ky sistemi këtu kapet nga... Po ja, do ta mbajmë të fokusuar, po që të mos e humbasim fillin, pra tensioni mbi 15. Tensioni mbi 15. Por ne vëmë re dy gjëra, kemi një tension të lartë dhe një të ulët. Pra, tensioni arterial dhe tensioni i zemrës. Aty do të kuptohej shumë mirë kjo gjë. Nëse do të shikojmë këto valvulat këtu, në mirë funksionimin e tyre flasim, atëhere, zemra në vetvete ushqehet nga atriumi i majtë me gjakun e pastër që vjen nga mushkëria. Pra, këtë presion, këtë tension njerëzit e kapin nëse do të kapin me atë stetoskopin, është ai pulsimi i dytë. Pra, kemi një pulsim të lartë që na tregon pulsimin e ventrikulit të majtë dhe dëgjojmë edhe një tjetër, një rrahje më të ulët. Pa, është ajo kur gjaku depozitohet, si të thuash, dhe gurgullon në atriumin e majtë. Dhe nga këtej, enët e qarkullimit të gjakut, të arteriet ushqejnë të gjithë koronaren, zemrën, në tërësi. Ky është tensioni i zemrës. Ky tension nuk duhet të na qëndrojë më lartë se 9. Po u rrit, mendja duhet na shkojë që arteriet koronare, pra në formën e sinuseve që i vinë rrotull zemrës, ato të na jenë ngushtuar dhe zemra ç'bën tashin? Do të pompoj më fort që të mbaj gjak për veten e saj. Që të marrë gjakun e pastër nga mushkëria. Pra tensioni, luhatjet e tensionit, tjetër simptom. Do të vëmë re që ky person ka një ndezje në krahror. Fillon sikur e djeg diçka. Gjuha e rëndomt, e djeg. Ose nëse do të ngjis shkallët, ka shumë vështirësi. Mezi ngopet me frym. Dhe kjo djegja pastaj më tutje na kalon me një dhimbje. Po. Ma kafshon të gjithë kafazin e krahrorit, ma shtrëngon kështu dhe ti nuk ngopesh dot me ajër. Erë pasere ngatrohet me atë djegjen e stomakut, si urth, dhe po, apo ka një diferencë? Po, mund të ngatrohet me djegjen e stomakut, por jemi këtu të ekzemra, sepse shtrëngimi është i fort, dhe mandej këtu do të vëmre që kjo dhimbje, kjo ndezje, kjo do të kaloj nga krahu i majtë. Pra, përveç djegjes, fillon dhe një shtrëngim, në krahun e majtë. Ose, në krahun e majtë, vëmëre këtu në anash këshu si mbrapa, po, fillon që të kemi një shtrëngim dhe një trashi, është një muskul aty,
që mund të filloj të rrisi pak volumin e ti. Në të gjitha këto shenja, pra, lodhje, këputje shpesht, trupore, mos ngjitje shkallësh, pa mjaftu e shmëri për shumë për të kryer ushtrime fizike, të gjitha këto na çojnë që personi duhet vej pa tjetër të bëj tek mjeku ekzaminimet e zemrës. Ju keni sjellë...